dhe shumë nuk nxet. Nuk edhe mund. Edhe ti Katerina, jo. Se je para Katerina... nxete bën studion. Po. Katerina e bën dhe lë të nxet. Tu është furzën, çka keni bër more se jam pasi të çuni të Katerinës si jam. Duhet ta them, kam shumë ftohtë. Kështu që mirë. I kemi topën. Kemi un fakt Klodi nuk do ta pyes për momentet e sikletshme. Por do ndjeki materialin dhe pasaj do na tregosh të tjera. Ta shohim. Materiali Klodi. Mirëmëngjes. Po. Ule zërin televizorit, lutem. Opa. Klodi, si kalon, mirë? Mirë, si jeti? Jam një pensionist në Afiri, Bashkia Patos. Po. Jo. Jo, jo, lajmë. Dona jashtë, se të doni me shumë dëna. O, qau, vete kjo bukësë. Më të gjatë ati. Këtu të gjojtë ani, ty apo? Jo, jo, muane, ta bune kemë me këta tjë. O, që da gjeti, urdro. Qa po të gjojme, qa po shikojmë nga Tiranë, atë deri në përqaqet, nuk e di. Ku do shkojmë e qysh do vazhdojmë? Do ketë marim kjo punë, apo jo, nuk e di. Cila punë? Kjo e gomarit? Jo, jo, po, kam hasë apo betë se sari shkret joni atyre, po e coptojnë, po e shpatalojnë, po me gjitha se, unë nuk do merem asë me Tiranën, asë me Qarkun. Shtesa? Alo. O, djale. Urdro. Do vishtë më nëre që frigoriferinë? Qa të bëj? Për frigoriferë. Po kam një qik pun, tani, kur e keti? O, e kam, ka të një qikur të vijë, e qëri kam të tërë ashtu, po lem për mazbita pasana që të shkrej mirakulli. E di kush është e mira e kësaj zonira, e mira e formateve të tila, që aty jemë më i qliruar nga emocione, nga komunikimi, pra ja lejon vetës bësh edhe një batut më tepër. Ndërsa në edicionet e lajme jemi në qikë të konturuar aty, dhe nëse të ndodhë një incident, përpishem ishtë ta kaloj me një mënyrë ndryshe, mos merret vesh gjë, kurse këtu është më letë për të përballuar, është edhe ajo e zonjës. Edhe atë, po nuk e gjeti Wilsoni, montazheri jon, edhe i thash më mirë më ruaj këto të dyja se ishte shumë të bukura. Po si e ke përmbajtur veten te ai gomari? Nga një ramp, polliste gomari, nga ana tjetër këndonte pula dhe gjeli. I zoti po spushonte. I zoti spushonte. Ishte një miks aty. Po shikoj, janë momente që, sepse është e vështirë. E kalove pa tjetër dhe mund them do njëherë mishë ndodhin këto lapsuset vogla ose po themi grimca të këndshme, sepse të dëgjosh dy orë resht probleme nga më të ndryshmet, sa do që nuk i ke, vetë personalisht, përfshi është një farë mënyrë dhe është goxha rëndes psikologike. Dhe këto janë disa momentet dhe të tjera pasaj që nga bëjnë. Po zonja e lavatrices? Lavatrices është apo përgërës? Unë në fillim atë të sjaroj. Pra kishë nga truar numrin? Tani, ose ka që një lojë ndo një nipi të qapkën, që do këtë pasur gjyshja, se ishte në mosh, ose pastaj ka që një teknik i vërtet me emrin Klodi, sepse ajo da më regulove dhe sobën tani të vje për frigoriferi. Dhe unë, ajo është goxha e gjatë si vidit, pas ta e mora pak seriozisht gjë, dhe i tha shiko, se mos ndosht atë më presësh dhe unë nuk vi, nuk jam unë a i shiko, se mos ke nga truar numërën edhe. Kaloj pas ta. Edhe zonja apo zëtria? Zonja ishte... Ke pasur dhe që të merë një emrë të... Ishin të dy pas ta. Jam një zonjë, tha buri, zojnë po, tha po flasë në emër të gruas. Doli e kundër tha e kësaj, po nuk e dipë se nuk u bë aqë virale sa kjo, tha ajo tha emër në bashkëshordit, jam, s'po e theme emër, se mos nështë anë ndjekin edhe. Jam buri, emër e buri, po. Edhe pas taj doli buri, po një që staj jam gruaja. Momentet të tjera, Klodi, që ne nuk i dim? Po se di... Që nuk jam bërë aqë virale, se ka, telefonuës ka pa fund në njësë. Êshtë edhe njëri që se marrin edhe për të bërë ndë një loj, a të ofronë një mundësi për gjetur nuse, tha njëri, dhe pas 2-3 telefonat është tjera. Donë të nuse a i, apo? A i, pas ta i doli një burë, tha qëfar moshe kishte, se ka më manë beqare. Edhe u që orova në fundë, më bashkë si dhe dasmën. Si shqiptarët. Trashikohet qifti. Ka, her pas herë. Këto janë më pikantët.
Por arrim besoj që ti kalosh. Patjetër, e thash, ishin un edhe veshjen, si sot që jam sport në emision, mundojmë që ta ndërtuar ndonjëherë, mos jem aq serioz edhe pse këto dy famete ishin sigur në lajme, por ndonjëherë përpiqem që të jem pjesë e atij formati edhe përmes veshjes, pra duke i lejuar vetes që edhe me gjuhën e trupit dhe me ndonjë batut dhe me veshjen, të jem sa më afër njerëzve, pra jo aq shumë i kuruar, po themi si në edicionet e lajme.